Brenda fundjavës, partitë që do të garojnë në takimin elektoral të 21 qershorit 2015 duhet të regjistrohen pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Neni 64 i kodit zgjedhor thekson se çdo parti politike duhet të paraqesë kërkesën për të regjistruar si subjekt zgjedhor në KQZ jo më vonë se 70 ditë përpara datës së zgjedhjeve, ndërsa skadenca për regjistrimin e koalicioneve është 60 ditë përpara zgjedhjeve. Pak ditë përpara kësaj skadence, këtu në selinë e Partisë Socialiste më e madhe e koalicionit të majt, gjithçka është në qetësi. Edi Rama duket se është në pritje të një përgjigjeje nga leati i tij i PBDN-s Vangel Dula. Afrimi i PDU-s është pëtimi Drizit në koalicionin e majt, u pasi lëvizja që do të largonte Dulën, por kryetari i Partisë së Minoritarëve Grek vazhdon të negociojë, ndonse nuk ka patur një takim zyrtar për këtë me kryesocialistin. Rama është i gatshëm të pranojë kandidat të PBDN-s në Dropull dhe Finiq, por Vangel Dule kërkon dhe Himarën, nga e cila lideri socialist nuk është i gatshëm të heqë dorë. Pak ditë kohë kanë mbetur edhe Bamir Topit, që takimin e parë me Ramën tha se e shpenzoi parimisht, pa bërë pazare elektorale. Ndonse ai e mohoi, mësohet se kërkesa ish presidentit për Edi Ramën ka qenë bashkia e Kamzës. Ndoshta një tjetër takim parimor mes tyre do të zyrtarizonte kalimin e koalicionin e majt të FRD-s, që e quen veten partite qendrës së djath. Në dilemë janë edhe Skënder Gjinushi dhe Pascal Milo, asnjëri prej tyre nuk është takuar me Ramën, por zyrtar të tjerë të PS-s janë kujtuar këto ditë për dy aleatët e harruar pas zgjedhjeve të 23 qershorit. Respektimi i marrëveshjes elektorale të atij viti ka qenë kushti fillestar i Gjinushit dhe Milos për të ngjitur në autobusin elektoral të Ramës, përndryshe mbetet opsioni i kandidimit me vete ose grupimi në një koalicion të tretë. E mërkura mendohet se do të jetë dita që do të shuajë shumë më dyshje dhe kur pritet që Edi Rama të bëjë publike emrat e kandidatëve të koalicionit të majtë.